Mos fol fare me mua. Del ti shumë tut. Shumë tut ke dal ti. Jo unë. S'ka lidhje hiç, s'më duket këtu hiç. Është shumë djalë i mirë, fantastik, gjitha, po për shpinë e vet. Lum shpia që e ka. Shiko, unë, a është djalë i mirë, a është fantastik, unë këtë nuk pjesë nuk e njoh fare. Po, do Se nuk kam atë atë raport me të. Mu më habiti Unë, unë mu habit, mu gjithmonë njerëzit që janë everyone's lovely, nuk i kam fort qef, se di që jo, nuk janë ashtu, po. dhe shikoj çfarë raportesh ka me njerëzit, gënjen, ti nuk je koherent, të thonë me atë që thu, ti nuk je koherent, vlla, sepse ti ke thënë vlla im, po ti bëj padrejtësi dikush, unë futem në mes. Ti ke pa duke më ofendu më njerëzit, dhe më thënë këtë, edhe thot, jo, nuk i kam dëgjuar, jo, nuk i kam bërë. Është, kështu, është... Furbo. Furbo, komplet. Mu dje, se që pati, për Adin tha se me që i ke thonë Adit që s'është burrë, dhe ishte Adi aty, thash, nuk i kam thonë që s'është burrë, thash, ka keni këtë që kuptu. Ato i thash, do unë Ardit dje, që s'besoj tash. Si ishte, ashtu, nejse, po ta marrin si, në këtë pikë, kush të doj, ta marri si të doj. Nuk pas, nuk lodhe me shpjegu një gjyslafi më shumë as më pak. Hec, vlla, ke puna, krejt. Më... E tha se e kam në xhep për ty, më tha. Indri, mua e kam në xhep për ty. Indri, Shiroka, mua. Jo. Jo, jo. O, zot. O, Ola, ta thash sot, edhe është për herë të fundit. Sot, me atë bisedë që ka bërë, me mu kredibilitet e ka zero. Thash, ti e ke në xhep, i thash, unë e kam në mëngë për ty, thash, kujdes. Se e din kë. Jo me mu. I thash, unë çfarë rrezikshmëri edhe, se më dhe unë ma, ma shumë, çfarë, çfarë e ke fjalën, thash, se s'po të kuptoj. Janë bë një tuf. Se di. Shumë e keqe e jetesa, do më thonë. Do dalësh ti shumë keq. Unë do dalë keq. Ke fytyrë ti mund të më nxjerrësh keq. Po çfarë? Unë qoftë se jam e keqe më nxjerr keq. Në keq do dalë. Po nuk ke nuk e ke ti në dorë. Merr ti dritën nga të tjerët. Ky ky që ka out fare vët. Sa ky Iliri që ka out fare, ky që mendon se kena hedh ushqimet e kafshëve, nuk e di domethënë me ça lloj, kush çohet me mend ky natën me kap ushqimet e kafshëve. Si fjetëm, tha mu, mirë i thash unë. Si fjetëm, tha mu, mirë i thash unë ti. Njëre më intim, pra se erdhën njerëzit të më pyet mua, ka bë ajo. Se Kush? Ka që i them unë për mu, ka që i them unë i futu te kolibja jote, ka menu se kam një lloj inati me të. S'kam inat me të, as me ka, ça janë këto budalliqe më vlla, unë s'e di, janë dita ditës po bëhen më... më bloz. Ma grrr atje. Që imagjinoj ti tani, ky më pyet mua, si fjete mbrëmë, unë them mirë, mirë ti si fjete? Do unë ase ka, unë akoma nuk e di që ushqimi i kafshëve ka ikur. Edhe mu po më shifte kështu ulit. Po si mund të hiqet ushqimi i kafshëve tani, këtë nuk e kuptoj, ja. Ka hyma në i gjo e ka ashtu se... Shky mua vetë të shimë, se besoj që e ka bërë robi me dorë vetë. Faktikisht këto lloj lojërash kanë janë kanë filluar të ndodhin që në momentin që ka hyrë Iliri brenda, faktikisht. Po Iliri për pak është. Dinamikash, ë? Iliri për pak është. Nuk është për gjatë. Po, Del vetë. Po, mendoj. Po këtë, vetëm për këtë do të më japësh dorën, për këtë. Po këtë fund. Fundit. Po jo tani, duhet dhe pak. Po kështu pa mëshirë fare, pa, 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 pa. Të qaj, të shku flokët. E Kam vdekje kur njeriu ta kur përdor mirësinë edhe është shumë e pistë. Aq di në aq bërë. Ola, në vërtet 200.000 janë në vërtet shumë, shumë, nuk janë pak. Po e di sa shpejt i ki. I ke shumë shpejt. S'i kam pas një herë që me di. O shpirt, një apartament, harron që i ke pas një herë. Jo, s'i harron. Po, në rregull, në rregull, po, nuk miqësirat, gjërat vlejnë më shumë. Këtu, kam, këtu për shembull ka aq shumë potencial miqësie edhe për të bërë biznes bashkë. Që mundesh të bëj gjëra shumë të bukura. Njerëzit i bëjnë lekët. Ju sillni njerëzit dhe sjellim festën. Hmm? Mu po mungon vetja oj Malbore ti si dush. Po unë jam Tisha ula joja, tisha ula afër teje. Hajde ulu. Ulu se kënej ta boll. Ishte shumë e bukur, më thënë, të gjej si kështu si pikë të Po. A do të desha të them, gjej një pikë ku ulesh një herë me vetën dhe Ola rri nga një herë vetëm. Rri vetëm sepse ti kam marrë ditë e para, kam qenë shumë mirë, po. shumë e lumtur, shumë chill, shumë rri vetëm, edhe kur të vinë të gocë, e ke parë nganjëherë për shembull ne fillojmë një bisedë bashkë, u mblidhen Po, gjithë. dhe e ka një të ardhme që mu më shqetëson shumë, një sekondë, tash, se jeni të bokshme. He, he, Edhe më e shtata herë që më ndodhë, domethënë, një herë një, një herë tjetër. Nuk e kanë taktin e të futën e të bisedë. A mund të flas tani po? Ulu, po. Dëgjoj një herë. Dëgjoj një herë për çfarë po flitet. Po. Nëse është tema A, bëj A. Nëse nuk është, maj e bëj çik më vonë. Mor për mendimin tim kur janë dy veta dhe duhet me pyet, a është okay? A mund të ulem? Nuk e kuptoj. Futen në bisedë dyra lodrës. E Po, pastaj po. thonë pse më pe shtrembërt kur erdha. Po Po që të be, me halet, me... Qa me primi ma? Ani. Ani. Shive kë. Ti karton është. Kartun.